Gazmir Tahiri është kandidat për deputet i qarku Durrës për zgjedhjet e përgjithshme të 25 prillit për Lëvizjen Socialiste për Integrim. Në një intervistë për Adrianet, ish drejtuesi i administratës, tregon arsyet pse u bashkua kësaj force politike, duke sqaruar se nuk është rishtas i angazhuar pranë Lëvizjes Socialiste për Integrim, por kjo është fushata e dytë e tij. Unë nuk jam rishtas i angazhuar në Lëvizjen Socialiste për Integrim për arsye se kjo është fushata ime e dytë që unë angazhohem për këtë lëvizje. Së pari, kjo pyetje bëhet gjithandej dhe unë do thoja me plot gojën që Lëvizja Socialiste për Integrim është një lëvizje e rinis dhe e gruas. Dhe nëse ka sot dy palë më jo më katare që nuk i kanë bërë dëm këti vëndi, janë pikërisht rinia dhe gruaja. Përkundrazi kanë paguar haraqet e gabimeve politike që bëjnë burrat. Për një lloj unë i bashkohem me bindje çdo lloj përpjekje dhe çdo lloj programi i cili do ketë në qendër rinin dhe gruan. Prandaj dhe kam kontribuar dhe i jam angazhuar në këtë pushat për të qenë me gjithë forcën time për ndryshimin që do sjellë angazhimi dhe pjesëmarrja politike e këtyre dy kategorive. Teksa përmend problematikat më të ndjeshme të përditshmërisë së qytetarëve dursak, kandidati për deputet veçon si një nga shqetësimet kryesore frustrimin, veçanërisht atë politik. Mes emocionesh, ai tregon rastin e një djali që nuk donte të shfaqej përpara kamerave, nga frika se çfarë mund të ndodhte familjes së tij nëse shikonin që aktivizohej me një parti opozitare. Ky qytet nuk e meriton këtë lloj trysnie, deklaron zoti Tahiri. Së pari, ajo që të bën përshtypje me evidentimin në terren është frustrimi. Njerëzit janë tepër të frustruar, njerëzit janë duke u përtypur me zorë përkundrejt problemeve, qoftë strehimit pas tërmetit, qoftë vështirësive ekonomike, qoftë edhe me këtë pandemi e cila i vuri, si të vëshë, vullën eksistencës apo vështirësive për eksistencën ekonomike të popullit dursit. Kështu që atë e vren që me nuatjen e parë është në ajër, frustrimi është në ajër. Por çfarë është më problematike është dhe një frustrim politik dhe këtë populli dursit nuk e meriton. Unë do t'ju jap vetëm një detaj, donë nuk e di sa vlen për t'u ilustruar, por një djalë thoshte kameramanit që mos më kapni nga fytyra, më kapni me kurrizë. Sepse mendonte se çfarë mund t'i ndodhte familjes vet nëse do ta shikonin që aktivizohej me një parti opozitare. Këto lloj fenomenesh në Shqipëri ne kemi jetuar kur ishim moshën atij djalit para 30 vjetësh dhe të shohësh një shoqëri që trysnohet në të njëjtën mënyrë, që intimidohet me bukën e gojës, me pozicionet e punës, që i jepet si karrem një vaksin apo një grant shtëpie me paratë e veta, me paratë e këtij populli, është tepër indijuese. Gjithkush duhet ngrihet dhe të ndryshojë këtë lloj statkuaje. Ky qytet nuk meriton këtë lloj trysnie. Autoritarizmin 8 vjeçar përfaqësues i LSI Durrës e lidhet me mungesën e një kryebashkiaku të zgjedhur në qytetin bregdetar. Së pari, perdja e frikës duhet të shlirohet, pastaj gjërat qoftë me procedurat e ligjshmërisë së zgjedhjeve lokale, qoftë me shumë gjëra të tjera që janë marrë peng sot, marrin në rrugë, duhet të shlirohet ky popull nga ky ngërsh që solli kulmin e një politike të një autoritarizmit të vjeçar. Si kandidat për deputet, Tahiri shpreh se ka përqendruar programin e tij në dy aspekte, njëri prej të cilëve shumë i rëndësishëm pasi derivon nga profesioni i tij. Duke sjellë në vëmendje projektin e ri të portit të Durrësit, ish funksionari i porteve thotë se ai do ta dëmtonte qytetin, ndaj është kundër zbatimit të tij. Unë e kam kanalizuar fushatën time në dy aspekte. Së pari në aspektin teknik, të cilin jo, të profesionit të cilin kam kryer prej vitesh. Pra transporti është një nga linjat kryesore të programit tim. Për një lloj kam qenë angazhuar gjithmonë në hapjen
ose prezantimin e një vizioni mbi transportin, kuptohet kundërshtoj me forcë projektin e portit të jahteve, i cili jo vetëm do penalizonte qytetin, do t'i shkaktonte një dëmtej mase të madh ekonomisë këtij qyteti, por edhe në perspektivën kryesore të zhvillimit të Durrësit, janë përpjekur të vendos pikat kryesore të cilat janë ato që i japin frymë. Dhe një nga pikat kryesore është shtrirja e lidhjet ekurudhore që duhet të gëzoj ky qytet, qoftë në transportin e mallrave, qoftë në transportin e pasagerëve, dhe kjo lloj shtrirje duhet të jetë në çdo kalat të portit Durrësit. Porti Durrësit është i vetmi port që nuk besoj se ka dhe në Afrikë i kanë shkullur shinat të cilat ishin në çdo kalat. Dhe vetëm integrimi e kurudhori portit Durrësit do dyfishon të kapacitetet portit si volum mallrash. Do angazhohem në pjesën e hapjes të një shkollet peshkimit. Unë kam qenë ndër iniciatorët kërësorë të hapjes fakultetit navigacionit dhe menaxhimit detar që sot funksionon në Universitetin e Durrësit. Gazmir Tahiri është kandidat për deputeti qarku Durrës për tjetë e përgjismet të 25 prillit për Lëvizjen Socialiste për Integrim dhe renditet i 9-ti në listë.